Përshëndetje të gjithë dashamirët e serialeve turke. Nëse jeni këtu, do të thotë se jeni si unë, plotësisht të dashuruar me botën magjike të dramave turke. Sot do të flasim për 5 serialet më të reja dhe më të mahnitshme që kanë pushtuar ekranet dhe zemrat tona. Nga dashuritë e ndaluara, të aventurat e rrezikshme, nga intrigat familjare të sekretet e errta, kemi përgatitur për ju një listë që me siguri do t'ju bëjë të harroni orën dhe do t'ju mbajë të ngjitur para televizorit apo telefonit tuaj. Por para se të fillojmë, nëse doni të jeni të parët që dini për serialet më të reja turke, mos harroni të abonoheni në kanalin ton dhe të shtypni ikonën e kambanës. Dhe tani, le të zhytemi në këtë botë të mahnitshme. Seriali 5, Halef, kjo Klerin Çarzi. Në pozicionin e 5 të listës son, kemi një serial që na çon në thellësinë e historisë dhe traditës turke. Halef, thirrja e rrënjve, ky është një serial që na mëson se si rrënjët tona na formojnë dhe si traditat e të parëve tan vazhdojnë të ndikojnë në jetën tona edhe sot. Seria fillon me Halef, një burr që ka jetuar larg vendit të tij për vite të tëra, duke u përpjekur të ndërtojë një jetë të re diku tjetër. Por, siç thuhet, nuk mund të ikësh nga ajo që je në realitet, dhe kjo është pikërisht ajo që ndodh me protagonistin ton. Pas vitesh largese, ai detyrohet të kthehet në vendlindjen e tij, në atë tokë që ka formuar dhe që ka lënë gjurmët e veta në shpirtin e tij. Kthimi i Halef nuk është i thjeshtë. Ai gjen një fshat që është ndryshuar, por në të njëjtën kohë është mbetur i njëjtë. Njerëzit janë të njëjtit, por kohët kanë ndryshuar. Konfliktet e vjetra janë ende të gjalla dhe sekretet e së kaluarës vazhdojnë të ndjeken në çdo cep të fshatit. Halef duhet të ballafaqohet jo vetëm me njerëzit që kalon pas, por edhe me versionin e vjetër të vetes së tij, atë djalin që ishte një herë përpara se të largohej. Ajo që e bën këtë serial kaq interesant është mënyra se si ai trajton temën e identitetit. Halef ka ndryshuar gjatë viteve që ka qenë larg, por a ka ndryshuar vazhdimisht? A mund të largohemi nga rrënjët tona, apo ato na ndjekin kurdoherë? Këto janë pyetjet që seriali i shtron shikuesve, duke na bërë të reflektojmë për jetën tona. Serialit i jep një dimension të veçantë mënyra se si ai portretizon jetën rurale turke. Peizazhet janë mahnitëse, nga fushat e gjelbra te malet e larguara, dhe çdo skenë është filmuar me një kujdes të veçantë për detajet. Kostumet tradicionale, zakonet e vjetra dhe mënyra e jetesës që ka mbetur e pandryshuar për breza të tërë, të gjitha këto i japin serialit një autenticitet që e bën të veçantë. Por historia nuk është vetëm për nostalgjin, ka edhe konflikte të reja, drama moderne që shkaktohen nga takimi i dy botëve, asaj tradicionale dhe asaj moderne. Halef duhet të qenë një mënyrë për të jetuar mes këtyre dy botëve, pa e humbur veten as në njërin anë as në tjetrën. Personazhet dytësor janë gjithashtu shumë të zhvilluar. Çdo njeri në fshat ka historinë e vet, sekretet e veta dhe mënyrën e vet për të përballur me ndryshimet. Ka të moshuarit që duan të mbajnë gjallë traditën, ka të rinjt që duan të ikin diku tjetër, dhe ka ata që përpiqen të gjejnë një ekuilibër mes të kaluarës dhe të ardhmes. Seriali na mëson që rrënjët tona nuk janë zinxhir që na mbajnë, por janë forca që na japin energji për të shkuar përpara. Halef kupton se nuk duhet të ketë turp nga origjina e tij, por duhet ta përdor atë si një pikë force për të ndërtuar një të ardhme më të mirë. Seriali 4, Kençi Çekleri. Në pozicionin e 4 kemi Kençi Çekleri, Lulet e gjakut, një serial që na merr në një udhtim emocional në përbotën e hakmarrjes, dashurisë dhe drejtësisë. Titulli vet na jep një ide për atë që na pret, një histori ku dhimbja dhe bukuria shkojnë krah për krah, ku në mes të vrasjeve dhe gjakderdhjes lulëzojnë ndjenjat më të bukura njerëzore. Historia fillon me një ngjarje tragjike që ndryshon jetën e protagonistëve përgjithmonë. Një vrasje e padrejtë, një padrejtësi e madhe dhe një familje që mbetet pa drejtësi nga sistemi ligjor. Kjo i shtyn personazhet kryesor në një rrugë të errët hakmarrjeje, ku secilin hape edhin me kujdes, duke ditur se nuk ka kthim pas. Protagonistja jon është një grua e fortë që ka humbur gjithçka që donte në jetë: familjen, sigurinë, besimin në drejtësi. Por në vend që t'i dorëzohet fatit, ajo vendos të marrë drejtësinë në duart e veta. Kjo nuk është një vendim i lehtë dhe seriali na tregon saktësisht sa i dhimbshëm është ky proces. Çdo hap drejt hakmarrjeje e largon atë më shumë nga personi që ishte një herë, por gjithashtu e afron me qëllimin e saj. Ajo që e bën Kençi Çekleri të veçantë është mënyra se si ai trajton temën e drejtësisë. A është hakmarrja një formë drejtësie? Çfarë ndodh kur sistemi ligjor dështon? A kemi të drejtë të marrim ligjin në duart tona? Këto janë pyetje të vështira që seriali ne shtron, pa thënë përgjigje të thjeshta. Në mes të kësaj historie të errët hakmarrjeje,
fillon të lulëzojë një dashuri e papritur. Protagonistja takon një burr që nuk e di identitetin e saj të vërtet, dhe ndërmjet tyre lind një ndjenjë e pastër dhe e bukur. Kjo dashuri bëhet lulja në mes të gjakut, diçka e pastër dhe e bukur që rritet në mes të vimjes dhe errësirës. Por kjo dashuri e bën situatën edhe më komplekse. Si mund ta dosh dikë kur ti vetje duke ndjekur një rrugë shkatërrimi? Si mund të ndërtosh një të armë kur e kaluara të ndjek si hija? Si mund të jesh sinqert me dikë që do, kur vetë je duke jetuar një gënjeshtër të madhe? Serialin eksploron gjithashtu efektet që hakmarrja ka mbi shpirtin njerëzor. Protagonistja jon fillimisht është e vendosur dhe e fortë, por gradualisht shohim si ky proces e ndryshon atë. Çdo hap i saj e largon më shumë nga personi që ishte një herë, dhe kjo transformim është një nga aspektet më interesante të serialit. Personazhet dytësor janë gjithashtu të zhvilluar mirë. Ka njerëz që e mbështesin protagonistën në misionin e saj, ka të tjerë që përpiqen ta ndalojnë, dhe ka edhe ata që kanë sekretet e tyre. Çdo personazh ka motivet e veta dhe historinë e vet, gjë që e bën botën e serialit më të besueshme dhe më komplekse. Aspekti vizual i serialit është gjithashtu i mahnitshëm. Kontrasti me skenave të dhunshme dhe atyre romantike është bërë me një kujdes të madh. Ngjyrat e errta dominojnë kur flitet për hakmarrje dhe dhimbje, ndërsa ngjyrat e ngrohta e buta përdoren për skenat romantike. Kjo krijon një atmosferë vizuale që pasqyron kontrastin emocional të historisë. Muzika është një element tjetër i rëndësishëm. Meloditë e dhimbshme që shoqërojnë skenat e hakmarrjes kontrastojnë me muzikën e ëmbël që luan gjatë momenteve romantike. Kjo përdorim i muzikës e bën edhe më të fuqishme ndikimin emocional të serialit. Kan Çiçekleri na mëson se edhe në momentet më të errta të jetës, dashuria mund të gjejë një mënyrë për të lulëzuar. Por gjithashtu na tregon se çmimi i hakmarrjes mund të jetë shumë i lartë, dhe se ndonjëherë drejtësia e vërtet vjen kur ne mësojmë të falim dhe të lëm pas të kaluarën. Seriali 3, Kiralik Ashk. Në pozicionin e 3 të listës son, kemi një nga serialet më romantike dhe të ëmbla që ka dalë kohët e fundit, Kiralik Ashk, ose Dashuria me qira. Ky është një serial që na tregon se si dashuria e vërtet mund të lindë edhe nga situatat më të papritura dhe më të komplikuara. Historia fillon me një situatë që duket plotësisht artificiale dhe pabesueshme, një kontratë dashurie. Protagonistja jon është një vajzë e re e pavarur dhe ambicioze, që për arsye të ndryshme personale dhe profesionale ka nevojë për një i dashur të re. Ajo vendos të marrë me qira një burr që do të luajë rolin e të dashurit të saj për një periudhë të caktuar kohe. Por siç ndodh në jetën reale, ndjenjat nuk mund të kontrollohen me kontrata dhe marrëveshje. Ajo që filloi si një marrëveshje biznesore, gradualisht filloi të transformohet në diçka më të thellë dhe më të vërtetë. Dy personazhet kryesor fillojnë të ndjejnë emocione reale ndaj njëri tjetrit, edhe pse në fillim përpiqen të injorojnë këto ndjenja. Kjo situatë krijon një tension të mahnitshëm në serial. Shikuesit e dinë se personazhet po bien në dashuri, por vetë personazhet nuk duan ta pranojnë këtë. Ata vazhdojnë të pretendojnë se gjithçka është vetëm akrim, se ndjenjat janë të rreme dhe se kjo është vetëm punë. Por veprimet e tyre, shikimet e tyre dhe mënyra se si kujdesen për njëri tjetrin tregon të kundërtën. Protagonistja është një karakter i fortë dhe i pavarur. Ajo ka qenë gjithmonë e fokusuar në karrierën e saj dhe nuk ka patur kohë për dashuri. Ajo beson se mund t'i kontrollojë ndjenjat e saj, ashtu siç i kontrollon të gjitha aspektet e tjera të jetës së saj. Por dashuria nuk ndjekin rregullat e biznesit, dhe ajo përjeton këtë në mënyrën më të bukur dhe më të dhimbshme. Protagonisti mashkullor është gjithashtu një karakter interesant. Ai fillimisht pranon këtë punë për arsye ekonomike, por gradualisht zbulojmë se ai ka thellësi të tjera. Ka një e kaluar që e ka bërë skeptik ndaj dashurisë, dhe kjo marrëveshje i duket një mënyrë e sigurt për të qenë afër dikujt pa u rrezikuar emocionalisht. Ajo që e bën këtë serial kaq tërheqës është mënyra se si ai tregon evolucionin e marrëdhënies mes dy protagonistëve. Në fillim, ata janë plotësisht profesional dhe të distancuar, por gradualisht ne shohim momente të vegjël intimiteti që u rrëshqasin. Një shikim i gjatë, një prekje e rastësishme, një brejmë e sinqert për njëri tjetrin. Seriali është plot me momente komike gjithashtu. Situatat që krijohen nga kjo dashuri e rreme shpesh janë absurde dhe qesharake.
Personazhet duhet të mbajnë një fasadë para njerëzve të tjerë, dhe kjo çon në keqkuptime dhe situata tragjike komike që i bëjnë shikuesit të qeshin dhe të ndihen të prekur në të njëjtën kohë. Personazhi dytësor luajnë një rol të rëndësishëm në zhvillimin e historisë. Ka familjar që e shohin se marrëdhënia nuk është aq e rreme sa pretendohet, ka miq që u japin këshilla dhe ka rival që përpiqen t'i ndajnë. Të gjithë këta personazhe shtojnë kompleksitet dhe pasuri në botën e serialit. Një aspekt tjetër interesant i Kiralik Ashk është mënyra se si ai trajton konceptin e parimeve dhe kompromiseve. A është në rregull të mashtrosh njerëzit për një qëllim të mirë? A mund të ndërtosh diçka të vërtetë mbi një themel të rrem? Si ndryshojnë njerëzit kur ndjenjat e tyre të vërteta fillojnë të dalin në sipërfaqe? Seriali gjithashtu eksploron temën e frikës nga intimiteti i vërtet. Të dy protagonistët kanë frikë nga dashuria e vërtet për arsye të ndryshme. Kontrata u jep atyre një mënyrë për të qenë afër pa u rrezikuar emocionalisht. Por kjo gjithashtu u pengon të jetojnë ndjenjat e tyre të vërteta. Aspekti vizual i serialit është i bukur dhe i ngrohtë. Ngjyrat e lehta dhe të ngrohta dominojnë, duke krijuar një ambient ku dashuria mund të lulëzojë. Vendet ku filmohet janë të zgjedhura me kujdes për të krijuar një ambient ku dashuria mund të lulëzojë. Kiralik Ashk na mëson se dashuria e vërtet nuk mund të simulohet ose të kontrollohet. Ajo vjen kur nuk e presim, rritet kur përpiqemi ta ndalojmë dhe na ndryshon në mënyra që nuk i kishim imagjinuar. Na tregon gjithashtu se ndonjëherë duhet të rrezikohemi për të marrë diçka të bukur në jetë, dhe se dashuria e vërtet ja vlen çdo rreziku. Seriali 2. Gizli Sakli. Në pozicionin e dytë të listës son kemi një serial që kombinon në mënyrë të përsosur aksionin komedian dhe romancën, Gizli Sakli, ose Sekreti i fshehur. Ky serial është një nga producionet më interesante të vitit, që na tregon se si dy police në personalitete plotësisht të kundërta detyrohen të punojnë së bashku në një mision të fshehtë për të mundur një bos mafios të rrezikshëm. Historia fillon me Naz, një diplomuar e re nga Akademia e Policisë, e cila është përfunduar si studenti më i mirë i klasës së saj. Ajo është seriozja, ambicioze dhe ndërgjegjshme, dhe ka jetuar gjithë jetën sipas rregullave. Ajo ka një vizion të qartë për atë se çfarë lloj policieje duan të jetë, e drejtë, e ndershme dhe gjithmonë sipas ligjit. Në anën tjetër kemi Pamir, një detektiv veteran me një reputacion për të kapur gjithmonë njeriun e tij. Por ai është edhe kundërta absolute e Naz, agresiv dhe i pashkrupull. Pamir nuk nguron të thyejë rregullat për të arritur objektivin e tij. Ai është gjithashtu një lloj ujku vetmitar që preferon të punojë vetëm. As Naz dhe as Pamir nuk janë të lumtur kur kapiteni i tyre i bashkon ata në një operacion të veçantë të fshehtë për të rrëzuar Tarik Koshoglu, një don mafios të rrezikshëm që është maskuar si një biznesmen i respektuar. Kjo situatë krijon tensione të menjëhershme, por gjithashtu mundësi për momente shumë komike dhe romantike. Misioni i tyre është të infiltrohen në botën e Tarik Koshoglu duke u maskuar si një çift. Kjo do të thotë se ata duhet të pretendojnë se janë të dashuruar dhe të martuar, edhe pse në të vërtetë nuk mund të durojnë njëri tjetrin. Kjo situatë është një terren ideal për komedi, por gjithashtu për zhvillimin gradual të ndjenjave të vërteta. Ajo që e bën Gizli Sakli kaq argëtues është kimia mes dy protagonistëve. Sinem Unsall dhe Halitos Gyrsari ka një kimi natyrale që e bën besueshëm transformimin e marrëdhënies së tyre nga armiqësia drejt dashurisë. Dialogjet e tyre janë plot humor dhe tension seksual, dhe çdo skenë mes tyre është plot me energji. Naz fillimisht është frustruar nga metodat jo konvencionale të Pamir. Ajo nuk kupton se si mund të jetë kaq i pakujdesshëm dhe i padurueshëm, por gradualisht ajo fillon të shohë se pas kësaj facate të ashpër, Pamir ka një zemër të mirë dhe një përkushtim të thellë ndaj drejtësisë. Ai thjesht e shpreh këtë në një mënyrë të ndryshme nga ajo. Pamir, nga ana tij, fillimisht e sheh Naz si një princesë naive që nuk e di si funksionon bota e vërtetë, por gradualisht ai zbulon se pas kësaj facate të butë dhe të edukuar, Naz ka një forcë të brendshme dhe një vendosmëri që e habit. Ajo nuk është aq naive sa ai mendonte, dhe ajo ka aftësi që ai nuk i kishte pritur. Misioni i tyre i fshehtë çon ata në situata të ndryshme, nga festa elegante të takime biznesi, nga aventura të rrezikshme dhe momente intime
ku duhet të pretendojnë të jenë të çift. Çdo situatë e re i detyron ata të bashkëpunojnë më ngushtë dhe të kuptojnë njëri tjetrin më mirë. Një aspekt i rëndësishëm i serialit është mënyra se si ai e trajton temën e kontrasteve dhe komplementaritetit. Naz dhe Pamir janë të ndryshëm në të gjitha aspektet, por pikërisht këto ndryshime i bëjnë ata më të fortë kur punojnë së bashku. Ajo që njërit mungon, tjetri e ka, dhe kjo krijon një partneritet të përsosur. Seriali gjithashtu eksploron botën e krimit të organizuar në mënyrë interesante. Tarik Koshouglu nuk është një kriminal tipik, ai është i sofistikuar, i zgjuar dhe i rrezikshëm. Kjo e bën misionin e Naz dhe Pamir edhe më të vështirë, por gjithashtu më interesant. Personazhet dytësor shtojnë thellësinë në histori. Ka koleg policë që i mbështesin ose i dyshojnë, ka antar të bandës së Tarik që janë të rrezikshëm dhe ka civil që lindin thjesht në vendin e gabuar në momentin e gabuar. Çdo personazh ka një rol të rëndësishëm në zhvillimin e ngjarjeve. Aspekti vizual i serialit është dinamik dhe modern. Skenat e aksionit janë filmuar me një energji të lartë, ndërsa momentet romantike kanë një atmosferë më të ngrohtë dhe më intime. Kostume dhe grim janë zgjedhur me kujdes për të reflektuar personalitetet e personazheve dhe për të krijuar kontraste vizuale. Muzika e serialit është gjithashtu e përgatitur mirë. Ka melodi të shpejta dhe energjike për skenat e aksionit, melodi të romantike për momentet e ndjeshme dhe muzika tension për skenat e rrezikut. Kjo përdorim i muzikës e bën serialin edhe më angazhues. Gizli Sakli na mëson se ndonjëherë njerëzit që na duken më të ndryshëm nga ne mund të jenë pikërisht ata që na komplementojnë më shumë. Na tregon gjithashtu se bashkëpunimi mes njerëzve me aftësi dhe perspektiva të ndryshme mund të prodhojë rezultate të shkëlqyera. Dhe më e rëndësishme, na kujton se dashuria mund të lindë edhe në situatat më të papritura. Seriali 1, Jalli Çapkuni. Dhe në pozicionin e parë të listës son kemi fenomenin e vërtet të televizionit turk, Jalli Çapkuni, ose The Golden Boy. Ky serial nuk është thjesht një dramatik televizive, por është bërë një fenomen kulturor, që ka poshtuar jo vetëm Turqinë, por edhe shumë vende të tjera të botës. Historia fillon me Halis Aga, patriarkun e familjes Korhan nga Gaziantep, që vendos ta martojë nipërin e tij të përkëdhelur, Ferit. Ferit është shembull tipik i djalit të artë, i pasur, i bukur dhe totalisht i përkëdhelur. Ai ka jetuar gjithë jetën pa kufizime, duke kaluar nga një festë tjetra dhe nga një e dashurt e tjetra pa marrë përgjegjësi serioze. Por sjellja e papërgjegjshme e Feritit, veçanërisht ndaj gjyshit të tij Halis Aga, e shqetëson shumë familjen. Halis Aga është një burr i fuqishëm dhe tradicionalist që beson se martesa do ta disiplinojë niprin e tij dhe do ta bëjë atë një burr të vërtet, por gjërat nuk shkojnë sipas planit. Ferit duhet të martohet me Sunën, një vajzë nga një familje më pak e pasur, por kur ai shkon për ta takuar, ai bie në dashurimin motrën më të vogël të saj, Seiran. Kjo situatë krijon komplikimet e para, por është vetëm fillimi i një historie shumë më të komplikuar. Seiran, interpretuar në mënyrë të shkëlqyer nga Afra Saracoglu, është një karakter që ka fituar zemrat e miliona shikuesve në të gjithë botën. Ajo nuk është thjesht një vajzë e bukur. Ajo ka forcë, dinjitet dhe një personalitet të fortë që nuk lejon të shtypet nga kushdo. Edhe pse vjen nga një familje me probleme financiare, ajo nuk lejon që kjo të përcaktojë vlerën e saj si person. Kur Seiran martohet me Ferit, ajo hyn në një botë plotësisht të ndryshme nga ajo që ka njohur. Një botë luksi, privilegjesh, por gjithashtu intrigash e presionesh. Familja Korhan nuk është thjesht e pasur, por është një klan me tradita të forta, zakone të pashkruara dhe hierarki të rrept. Ajo që e bën Jalli Çapkuni kaq tërheqës është mënyra se si ai trajton konfliktet mes shtresave të ndryshme sociale, mes traditës dhe modernitetit, mes së ardhurit dhe të kaluarës. Seiran duhet të gjejë vendin e saj në këtë botë të re, pa humbur identitetin e saj. Ferit, nga ana e tij, duhet të bëhet burri që familja e tij duan që të jetë. Por kjo nuk është e lehtë për dikë që ka jetuar gjithmonë si dëshiron. Martesa me Seiran e detyron të ballafaqohet me përgjegjësitë e jetës së rritur, dhe kjo transformim është një nga aspektet më interesante të serialit. Marrëdhënia me Seiran dhe Ferit është zemra e serialit. Ata fillojnë si dy të huaj që janë detyruar të martohen, por gradualisht fillojnë të kuptojnë dhe të respektojnë njëri tjetrin. Kjo nuk është një histori dashurie e thjeshtë, është një histori për dy njerëz që mësojnë të rriten dhe të zhvillohen së bashku. Kimia mes Afra Saracoglu dhe Mert Ramazan Demir është magic. Çdo sken mes tyre është e ngarkuar me emocione, qoftë tension, dashuri apo konflikt.
Ata kanë aftësinë të transmetojnë ndjenja të komplikuara vetëm me shikimet ose gjestet e tyre. Por Jallë Çapkëni nuk është vetëm për Seyran dhe Ferit. Familja Korhan është e mbushur me personazhe interesant, secili me sekretet, ambicjet dhe konfliktet e veta. Ka Halis A, patriarkun autoritativ, por gjithashtu të dashur. Ka Ifakat, nënën e Feritit, që ka ambicjet e veta për familjen. Ka gjithashtu rivalitet mes antarëve të familjes dhe intrige politike. Një aspekt që e bën këtë serial të veçantë është mënyra se si ai trajton çështje sociale të rëndësishme, pabarazia ekonomike, presioni familjar, roli i gruas në shoqëri, konflikti mes traditës dhe modernitetit. Të gjitha këto tema trajtohen me thellësi dhe nuanca. Seyran nuk është thjesht një viktime e rrethanave. Ajo lufton për të ruajtur identitetin e saj dhe për të krijuar një vend për veten në jetën e re. Ajo nuk pranon të bëhet thjesht një objekt dekorativ në shtëpinë e familjes Korhan, por kërkon të jetë një partnere e barabartë në martesën e saj. Ferit nga veti mëson se privilegji nuk është një drejtë, por përgjegjësi. Ai duhet të mësojë të respektojë të tjerët, pavarësisht nga shtresa sociale nga e cila vjen. Transformimi i tij nga një djalë i përkëdheur në një burrë të përgjegjësh është një nga arkut më interesante të serialit. Serialin gjithashtu na tregon forcën e dashurisë së vërtet. Jo atë dashurinë e parë që vjen dhe i klet, por dashurinë që rritet me kohën, që përballon vështirësitë dhe që bën njerëzit të jenë versionet më të mira të vetes. Seyran dhe Ferit mësojnë se dashuria e vërtet nuk është vetëm djeng, por gjithashtu zgjedhja që bëhet çdo ditë. Aspekti vizual i Jalit Çapkëni është mahnitës. Jali, vila, me obor mbi det, e familjes Korhan është pathuajse një personazh në vetvete. Arkitektura e bukur, mobilimi luksioz dhe pamja mahnitëse mbi det janë një atlas i shumë veçantë për historinë. Peizazhet e mahnitshme të Bosforit krijojnë një ambient që pasqyron fuqinë dhe prestizhin e familjes. Kostumet janë zgjedhur me kujdes të madh për të reflektuar personalitetet dhe statusin social të personazheve. Veshjet e Seyran evolojnë gjatë serialit, duke treguar transformimin e saj nga një vajzë e thjeshtë në një zonjë të sofistikuar të familjes Korhan. Por ajo gjithmonë ruan diçka nga stili i saj origjinal, simbolizuar që ajo nuk ka humbur veten. Muzika e serialit është një element tjetër që e bën atë të paharrueshëm. Soundtracket janë kompozuar posaçërisht për momente specifike dhe krijojnë atmosferën emocionale të duhur për çdo skenë. Kënga kryesore e serialit është bërë hit dhe dëgjohet nga miliona njerëz. Por më e rëndësishme është fakti se Jali Çapkëni ka ndikuar në kulturën popullore. Personazhet janë bërë ikona stili, replikat më të famshme përsëriten në media sociale dhe vendet ku është filmuar janë bërë atraksione turistike. Ky është një shembull i rrallë i një opere dramatike që ka kaluar kufit e televizionit dhe është bërë fenomen kulturor. Serialin gjithashtu ka ndikuar pozitivisht në ndërgjegjësimin social. Temët që ai trajton, pabarazinë sociale, të drejtat e gruas, respektin në martesë, kanë shkaktuar diskutime të rëndësishme në shoqëri. Seyran është bërë një simbol i forcës femërore dhe i të drejtës për t'u respektuar. Aktorësia në serial është në nivel të lartë. Afra Saraçoglu dhe Mert Ramazan Demer kanë treguar aftësi të mrekullueshme për të transmetuar emocionet komplekse të personazheve të tyre. Por gjithashtu aktorët dytësor nga Gülçin Santyrgjoglu te Emre Altug kanë sjellë jetë në karakteret e tyre dhe kanë krijuar një ansambël të fuqishëm. Skenaristët kanë bërë punë të shkëlqyer për të mbajtur interesimin e shikuesve gjatë gjitha episodeve. Çdo episod përfundon me një tension që të bën të presësh me padurim episodin tjetër. Kjo nuk bëhet thjesht me klishe dramatike, por me zhvillim të vërtet të personazheve dhe ngjitje ngjarjeve. Jali Çapkëni na mëson se dashuria e vërtet nuk vjen lehtë, por kur vjen, ja vlen të gjitha vështirësitë. Na tregon gjithashtu se ndryshimi është i mundur, por duhet dëshirë dhe përpjekje. Më e rëndësishme na kujton se pavarësisht nga origjina jonë sociale, të gjithë meritojmë respekt dhe mundësi për lumturi. Dhe ja ku arritëm në fund të listës sonë, këto 5 seriale që folëm sot kanë të gjitha diçka të veçantë për t'u ofruar. Nga Halef, Kokrit e Çarjes, që na mëson për rëndësinë e rrënjve tona, te Kam Çiçekleri, që na tregon se si dashuria mund të lulëzojë edhe në situatat më të vështira. Kiralik Ashk na bën të besojmë në dashurinë e papritur që vjen kur nuk e presim, ndërsa Gizli Sakëllë na argëton me aventurat e një çifti të çuditshëm policie. Dhe Jali Çapkëni, çfarë të them për këtë fenomen që ka pushtuar zemrat tona të gjithave. Çdo serial në këtë listë ofron diçka të ndryshme. Emocione, aventura, romancë, komedi, aksion, por të gjitha kanë një gjë të përbashkët. Na bëjnë të ndihemi në shtëpi, na bëjnë të qeshim, të qajmë dhe të harrojmë problemet tona për disa orë.
Kjo është bukuria e serialeve turke. Ato nuk janë thjesht argëtim, por janë një mënyrë për t'u lidhur me njerëz të tjerë, për të ndarë emocione dhe për të jetuar aventura që ndoshta nuk do t'i kishim në jetën tonë reale. Cilat nga këto seriale i keni parë? Cili është preferuari juaj? A ka ndonjë serial tjetër që mendoni se do të duhej të ishte në këtë listë? Më tregoni në komentet më poshtë. Më pëlqen shumë të dëgjoj opinionet tuaja dhe të diskutoj për serialet tona të preferuar. Nëse kjo video ju pëlqeu, mos harroni të shtypni like, të abonoheni në kanalin ton dhe të shtypni ikonën e kambanës për të marrë njoftim kur publikojmë video të reja. Çdo javë kemi përmbajtje të reja për të gjithë dashamirët e serialeve turke. Dhe mos harroni, jeta është shumë e shkurtër për seriale të këqij. Zgjidhni me kujdes, shikoni me pasion dhe ndani me miq. Faleminderit që ishit me mua sot dhe shihemi në videon e ardhshme. Para se të shkorim, dua të ju kujtoj disa gjëra të rëndësishme. Nëse doni të jeni të parë që dini për serialet më të reja turke, abonohuni në kanalin ton tani. Ne publikojmë video të reja çdo javë me recenzimet më të fundit, lajmet më të reja dhe analizat më të thella të serialeve që ju pëlqejnë. Gjithashtu, nëse keni sugjerime për seriale që doni t'i recensojmë ose tema specifike që doni t'i diskutojmë, shkruajini në komentet më poshtë. Ne i lexojmë të gjitha komentet tuaja dhe përpiqemi t'u përgjigjemi sa më shpejt të mundemi. Dhe mos harroni, nëse kjo video ju ndihmoi të gjeni serialin tuaj të ri të preferuar, ndajeni me miqtë tuaj. Argëtimi është më i bukur kur ndahet.